Shime 7-3 sonda e Kinostudios, bërë detyrën Basania? Po, vetëm detyrën. Terreni nuk në le me bërë një atë lojen që doshim edhe me arritë, edhe rezultatin që doshim, me gjithat e ja dolem me mjullë me sukses këtë nëshë dhe besej se duhet vazhdojmë për para pasaj nëshë tjera. Duke që skuadra ka gjerë mësim nga humbja parë me Kjosën? Po, skuadra reagoj dhe është fut në të rrugën që kena prit. Besej se jemi mirë, të shojmë vazhdimësi. 7 gola sot në portë në Kinostudios, por jeni kënaqur përgjithësi për atë çfarë dha skuadra në fushë? Unë jam i kënaqur për rezultatin. Pjesën teknike unë nuk dua me u përzihe dhe është pjesa e trajnerit që merret me atë pjesë, apo nuk kam dëshirë të përzihem fare atë pjesë. Megjithatë, besoj që është mirë kur shënojnë sulmuesit, sepse do ndihmojë skuadrën anëtarën. Po patjetër, do të thonë është mirë që shënojnë sulmuesit edhe plus që faktikisht janë bërë përforcime mjaft edhe numri i sulmuesve është i mirë që na lënë me punu të qetë edhe në vazhdim. Me që përmendët edhe trajnerin, Hasani, i kënaqur me bashkëpunimin me ti? Po pa tjetër, do më thonë, profesor Fationi është një njëri mjaft i rregullt edhe shumë i përkushtuar në punë edhe shumë korrekt. Me shumë ambicie kjo sezon për Basania, i bindur që do të qojnë deri në fund të realizimi e objektivit tuaj? Do të thonë, nuk e di në që sens me shumë ambicje, sepse ne në fakt popunojmë për kategorinë tjetër. Do të thonë, kategoria 3 është vetëm tranzit, shpresojmë që të na ecin punë ashtu siç i kemi parashikuar dhe ky ekip duhet me kanë baza dhe ekipit për sezonin tjetër në kategorinë e dytë. Ju shikoni me rival deri në fund të kampionatit. Kategoria 3 ka specifikat e të veçanta që disa ekipe bën një fitore të mirë sot, po psojnë një humje të keqe javën tjetër ndoshta. Edhe kështu që janë disa në garë dhe nuk duhet të veçoj asnjëri. Sot shënuan edhe të huaj që janë në skuadrën tuaj. Po. Ka një sinjal pozitiv? Po, do të thënë, jam kot i kemi afruar, do të thënë për cilësinë e tyre dhe për me na shërby, për mi shërby skuadrës në mënyrën e duhur edhe u konkretizuar dhe jemi të kënaqur. Ima i duket kjo furë sportive është okej për skuadrën tuaj dhe po mushet plot edhe me tifoz. Duket se me rritjen tuaj po lind nevojë për të pasur një ambient edhe më të madh sepse ka shumë interesim. Unë e kam thënë edhe më herët edhe kjo është një premtim që do të realizohet besoj se shumë shpejt, por të presim konkretizimin e kategorisë dytë edhe pastaj patjetër edhe ambienti për tifozët do të jetë në dispozicion tyne. Unë i falenderoj shumë për gjithçka ata bajnë edhe që mbështesin skuadrën sepse në fund fundit sporti edhe futbolli për tifozat luhet. Që do thotë se Basania do të bëhet në stadium të ri? Nuk po themi stadium, por do të krijojmë kushte që sportdashit të akomodohen në kushte dinjitoze. Stadium është fjalë e madhe, por sukses. Faleminderit.